po, mirë mëngjes. Gati, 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 8, 7, 6, 3, 4, 5, mirëse erdhët, mirëse erdhët në program, mirë mëngjes që gjithë dhe mirëse erdhët në shtëpin tonë në Top Channel. Zonjat e mija të bukurat e dëruara, si me jeni sot? Shumë mirë. Jemi ngritur me shjelma. E vështirë shumë sot. Kështi, unë nuk në ndimon fare, por s'ka gjerdëm këtu dhe erdi djeli për sëri. Erdi djeli, sa u puqëm të tre. Me trafikun si ishit, se ishte një këshu një... Jo, mirë, qka, nuk shë keqë. Ore, nga i bini ju, shme të mundë gjelëm trafik. Po, ne me julgëm banojmë nga njëjtë anë, shu që... Nga kau tjetër, unë jam nga kau tjetër. Këtë kau i më shme ingarkuar, me sa duket. Me sa duket. Ajde të shpia jo, dhe njëse me gjithë bashkë. Po, dakord, jam edhe unë, pristi miqë? Pristi, pristi. Jo. Për balë shtëpisë. Jo brënda brënda. Jo brënda brënda. Përsor të fjallën. Ashtu, e? Atë poshtë. Do të mbaj mëmët. Mbaj mëmët. Sa po the. Mbaj mëmët. Ne jemi këtu për t'ju të reguar gjithë që kemi përgatitur dhe në orën 12 pa pak minuta. Kemi shumë gjëra për t'ju thënë edhe të ftuar pa diskutim. Do ndalimi pak tek uthula e mollës sot e përdorim. Përdorim e përdorim e përdorim. Ka filluar është përdorit gjërësirë. Më përpara ka qënë ajo e rushit kanë për shtëpi. Tani është bërë e mollës, është bërë mollë dhe gjitha zonjat e kanë për shtëpi. E kanë për shtëpi jo vetëm për ta përdorur në përgatimet e tyre, po e kanë shtëpi edhe për të pastruar. Kemi pasur edhe atë zonjë që nga ka treguar dhe disa. Por që antibakterial, imbyt gjitha mikrobet, pastron shumë mirë. Po do të kemi rastin që të flasim pak më vonë, sigurisht do të flasim edhe me nutricionistin ton, me Altinin, i cili do na tregoj pak për këtë uthullën e mollës, çfarë vlera shka, se ka vlera. Dhe pastaj të na shpjegoj pak këto çmendurit që bëjnë zakonisht njerëzit që pi kaq uthull molle sa apsyç, po më duket e tmerrshme, se do psohet. Po do ta pyesim se çfarë janë këto budallëqe. Nuk e di, a janë budallëqe apo janë vërteta, do i shohim pastaj, po njerëzit i bëjnë. Njerëzit i bëjnë, po, njerëzit i bëjnë kanë efekte, po mendoj që... Kanë edhe efekte anësore. Dëmet që i bëjnë stomakut janë shumë të mëdha, se sa... Unë kam lexuar që nuk ka efekt fare në dobësim. Dëmet nga to që ndjekë, nutricioniste, biologe, tjerë, jo se i shpikun, kuptohet, që nuk ka efekt, ansi ka efekt negativ në stomak e tjere tjere. Për shumë, unë për vete nuk e provoj. Jo, asë të provoj, po unë di një gjë, për shumë, që uthulla e mullës egër, ajo ka efekte shumë të mira në mëlqi. Është një detoksifikues shumë i mirë në mëlqi. Me gjitha atë, do ne e thotë dhe Altini. E thotë Altini, se në me të lecuar me të gjuar i kejtë. Me të gjuar. Kërko, do gatuaj, ma? Që do gatuaj? Do gatuaj. Ja, ju në kasaj lukë të gjësh. Êshtë prenotuar që dje kjo. Po, po, e di, e di. Nuk prek sot gjo. Qofte me trana. Qofte me trana, po me një salcë të veçantë. Okej. Të cilën unë, atere, qoftët me trana, pra lëngun e qoftëve të përgatitur me trana, e bënd të mamim dhe është një recetë mirje që unë e dua shumë. Nërsa salsa që duhet edhim si, për është një salsa që unë e kam provuar kur kam shkuar, jo e në parë, për le themi, janë e 3-4 në Istanbul, në qoj vajza në një restorant për të provuar diqka, ca pjata tipike, i thash, unë edhe, ishte kjo salsa si për që ma oqi trunin, kur themi në edhe. Thash, unë qa është kjo mi? E salsa që e për recetën, shpejta që duhet ta përgatis. Dhe qush atere, unë këtë recetë e përdorë shumë dhe në shpi dhe po them për thjeshtësi ato që shkojnë në Istanbul kur hanë një skënder që është e pjata me mish, me ca bukë si, ca copa buke, kubik buke këshu, i edhin si për një salcë ato me gjalpe me tjere, tjere, shko salcë që do të përgatisë, është fantastike. Fantastike. Pastaj që do bëjnë? Pastaj receta tjetër është po me uthullën e mollë, sepse thamë që si përbërës kemi mollë, kam zjedhur të bëj, kjo është një recetë kalabreze, nga shqiptarët e Italisë, le të themi, që ato e përdorin do tjetë me qep, me uthull, me pak sheqer dhe kryp. Është një recetë që përgatitet për 5 minuta, pra nuk të është do shumë ko asë të fermentohet, ti e përgatit dhe e përdojë për të shëqëruar mishin, peshkun, djathin. Është shëqëruese, pra është si kontorno në pjatat e mishit e të djathit. është karamelizuar, pra i bje. është karamelizuar, pra është një qep e kuqe e karamelizuar, vetë me qep të kuqe. Dhe do uthull molle, po. Këto janë dy recetat që kam menduar për sot. Oke, super. Pastaj në studit të na vi Ervis Saliasi. Ervis i aktori Portokalli, si cili është rikthyer në fakt në Portokalli, me parodistin e famshëm. Do të vi në studio të bisedojmë pak me të, të flasim pak, jo vetëm për humorin, po edhe për muzikën, sepse Ervis i merret goxhame muzikë. Këndonore, po, këndon, ka pasion edhe në vojë. Eksakt. Sigurisht që do të kemë mundësinë që të zbulojmë shumë më tepër prej tij, sepse është një artist multidimensional. Për mua është era e parë që do ta takoj, kështu që do kem shumë kurështje. Është shumë interesant dhe është djalë vërtet shumë i mirë. Okej, do shkojmë kështu tani, do shkojmë në një insert i cili na tregon se si prodhohet kjo
do thoshte Linda, Beata Uthulla di Molla. La Beata. Pra, kjo Uthulla e Molla si prodhohet, do të thotë që ne dim që është një fermentim, është një fermentuar. Por, insertin a i tregon që të gjitha, pastaj do jemi me Altinin në intervjisën e parë. Uthulla e mushtit të mollës ka fituar një reputacion si një përbërës tërësisht natural. Nga pastruesi i shtëpisë tek ndihma në sistemin tretës, uthulla e mollës është treguar se zgjidh një shumë llojshmëri sëmundjesh. Por çfarë është saktësisht dhe si bëhet? Uthulla e mollës, fjalë për fjalë, është uthulla e bërë nga mollët. Procesi për ta bërë atë është mjaft i thjeshtë. Së pari, shtypni mollët duke i kthyer në formë të lëngshme. Më pas, lëngu i mollës fermentohet dhe kthehet në alkol. Kjo fazë fermentimi zgjat 1 deri në 2 javë. Më në fund, lëngu fermentohet edhe një herë. Të herë ajo kthehet në uthull. Kjo fazë fermentimi zgjat më shumë, nga 2 muaj deri në 1 vit. Në fund shtohet uji për të holluar lëngun. Bakteri dhe maja shtohen në lëng për të filluar procesin e fermentimit, i cili kthen sheqernat në alkol. Në një hap të dytë fermentimi, alkoli shndërrohet në uthull. Ndërsa procesi i bërjes së uthullës së mollës është i thjeshtë, ka shumë faktorë që duhet të merren parasysh, si lloji i mollës që përdoret dhe pjekuria e mollës. Mollët me përmbajtje më të lartë sheqeri përdoren zakonisht për të bërë uthull molle. U rikthyem dhe tani do të lidhemi drejt për drejt via Skype, sigurisht se ai jeton jashtë Shqipërisë, është një ndër nutricionistët më të famshëm, por edhe që bën goxha zhurmë. Dhe shumë interesant. Po, është vërtet shumë interesant. Do të kemi në këtë moment Altinin në lidhje. Altin Jokën, mirëmëngjes Altin. Mirëmëngjes. Sa të shko Coca-Cola-ja? Faleminderit. Më ngritët më tepër se ç'duhet, por faleminderit për sa. Jo, nuk gënjeva. Tash atë çfarë unë mendoj, dhe mendojmë që të gjithë, me thënë të drejtën. Ju përshëndes nga Suedia, ndoshte temperatura këtu janë më të ulta aktualisht, por prap dita është me diell sot, dhe është gjë pozitive. Sa janë temperaturat atje më? Tani unë jetoj në jug të Suedisë dhe normalisht janë pak më të ngrohta se janë në zonën qendrore dhe veriore, por janë tani janë në mëngjes shkojnë diku 6 ose 7 deri në 12 arrin maksimumi në tyre. Ndërsa në veri pastaj është ka filluar bora. Ka filluar me minus atje. Me minus dhe bora, po. Ah, okay, super, super, super. Atëherë, flasim sot për uthullën e mollës dhe unë jam i sigurt që ti ke informacione pafund. Dhe do doja të dija se cilët janë efektet që na jep trupit tonë. Përpara fillimit të intervistës, unë dhe Julka dhe Linda po diskutonim që ka nga këto teorit që du t'a pi me isull për dopsim e tjere tjere, na bën mirë, na këthe në formë. Sa e vërtit është, Altin? Atëre në qovë se do mjep një 3 ose 4 orë kohë që unë flasë për ufën në mundës, atëre do të jo, nuk e përjmë dotë. Nuk e përjmë 20 minuta maksimumi, që që përmgjidho. Këtë e thash, sepse në qovë se ka një produkt, midis të tjerave, që jepet shumë pak zë, që flitet shumë pak, që silsojës si diçka shumë e thjesht dhe me indikim shumë të ullët në shëndetin tonë, pikërish kjo është uthulla e mollës. Edhe pse kemi shekuj më parë që është përdoru, prej rreth 4.000-5.000 vjetë për para, ne po zëvet në kone njerëzit që njojnë babajnë e mjekësisë moderne që është Hipokratri, i cili para 2.400 vjetësh e ka përdoru për një sërë sëmundjesh dhe ka përgatitur afërsisht si pas informacionave që remarim rreth 11 lloj receptash të ndryshme për uthullën e mollës. Megjithatë, më pas uthulla e mollës u neglizhua dhe arriti që rreth viteve 1600-1700, ku një nga naturopatët më të mirë në histori, Jamesi, i cili pak në fushën e naturopatisë, i dha një rëndësi shumë të lartë përdorimit të uthullës së mollës dhe përgatitja afërsisht rreth 20 formulime, të përgatitura me mjaltë, me erza, me hudhër, me ginger, për të ndryshuar aspektet e ndryshme të sëmundjeve të njerëzve. Dhe rreth viteve 1800-1900, kur baza naturopatisë filloi dhe u zhvillua më shumë, a filloi një popullacion më i madh i naturopatisë, u pa që dhe uthulla e mollës fitoi një prestigj më të lartë dhe u rekomandua shumë herë më tutje dhe naturopatët e quajtën si ilaç bimor. Pra nuk e quajtën më produkt, po e futën të ilaçet bimore. Dhe sot ne kemi kapsula, kemi çinçakiza me uthull molle, kemi suplemente me uthull molle, kemi element të ndërtuar me uthull molle, qoftë në aspektin e pastrimit të jashtëm, qoftë në rregullimin e lëkurës apo edhe në sëmundjet e brendshme. Dhe po ta shikojmë,
pse e fitoj të popularitet, sepse është antibakterial, është antiseptik, antiviral, është antimikotik dhe antiinflamator. Pra, ka aq shumë përdorime të manishme që ne sot i kemi neglizhuar dhe kemi futur thjesht vetëm në kuzhinën tonë ose thjesht për dobësim. Po mirë Altin, me që jemi këtu, hajde të themi ca receta, me që jemi në stin virozash, me që kemi probleme me pikërisht në këto momente. Hajde të themi disa receta që mund t'i bëjmë në kushtet e shtëpisë. Më fal që u futa kështu si pyk, po jam shumë interesuar. Në qoftë se me Leoni, ju në insert tregua se si bëhet uthulla e mollës. Uthulla e mollës bëhet në tre drejtime. Okay. E para, kemi uthullën e mollës që bëhet nga lëkurët e mollës dhe nga molla e përzier me ujë dhe fermentohet nëpërmjet majas, dhe kemi uthullën e mollës të shtryllur nga lëmbu i freskët i frutave, i cili pas 2 ditëve duhet hequr ai pushin dhe lumi, pas 2 ditësh duhet hequr përsëri me nap pushin dhe lumi, dhe pas disa ditësh duhet lënë hapur ose duhet fumizuar me maja që ta kolonizojnë ato mizat e vogla të cilët sidhin këtë acetobakterin. Acetobakteri e kthen uthullën sepse uthulla kalon një proces nga karbohidrate, pra sheqer në karbohidrate, në alkool, dhe nga alkooli kalon në acidin acetik. Dhe që të kalon në acidin acetik është një bakter i cili quhet acetobakteri, i cili e fermenton uthullën e mollës dhe pasaj lindin acidi malik dhe acidi citrik. Acidi malik është nga më të rëndësishmët sot, sepse supozohet, ose më saktë është bërë në studimet e fundit, që është dhe më i vlefshëm se vitamina C në përthithjen e hekurit, dhe quhet si rjeti i përmbledhjes së disa mineraleve dhe vitaminave që mos dalin nga trupi. Është antitumorial, antikancerogjen dhe shërben jashtëzakonisht shumë. Tek uthulla e mollës pasaj ne përfitojmë dhe shikojmë që kemi pektina, kemi aminoacide, kemi polifenole dhe kemi vitaminën B1, B2, B3, vitaminën B5, vitaminën B6 dhe B9 dhe kemi vitaminën C. Dhe po ashtu kemi magnezin, kemi kaliumin, kemi dhe kalciumin. Pra në tek uthulla e mollës. Në qoftë se ne do flasim në aspektin e përdorimeve, që po thonim, ne duhet ta ndajmë në dy pjesë. Uthullën e mollës që përdoret për arsye të brendshme dhe uthullën e mollës për aspektet të jashtme. Atëherë për arsye të brendshme, përdoret si gargar për dhimbjen e fytit dhe të bajameve dhe për disinfektimin e gojës, që është e para. E dyta, shërben shumë mirë për diabetin apo për uljen e insulinës në gjak. Sipas studimit të fundit që është parë, në qoftë se ne konsumojmë pas një vakti ushqimi 1-2 lugë uthull molle, pra të sidomos me karbohidrate, 34% ulet ndjeshëm niveli i sheqerit në gjak. Gjithashtu, ullet niveli i alergjisë sezonalive, shërben shumë mirë për sinuset, në qovë se ne kemi të blokuara, trajton acidin reflux dhe së mundjet tjera të stomaut dhe gjithashtu është një probiotik për riformulimin e zorve apo bakterive të mira, duke fuqizuar. Tjetra është shumë detoksifikuese, jo vetëm për trupin, por dhe për mërqin. Është ullës i kolesteroli dhe tre gliceridive. Ruan nivelin në mënyrë të ekulibrit të pH-shit në trupin tonë, në qovë se ne kemi më tepër ose në qovë se kemi më pak. Gjithashtu bën dhe uljen e rraurat të zëmrës dhe sot më sot është i vetmi produkt që ekziston që mund të ulë të rraurat e zëmrës që kemi lart më shpejt se çdo lloj produkti farmaceutik. Një sekond. Një Altin. Hello. Një sekond se na habite. Se bëka kaj shumë të mira, por ndoshta për ato që janë duke na ndjekur në këto momente, kur ti thua që bën shumë mirë për të ulur rrahjet e zemrës që se kjo më bëri shumë larta. Atëherë çfarë duhet bëj një person që i ka rrahjet e zemrës shumë të lartë? Duhet që të pi, nuk e di, një filxhan uthull? Tre lugë uthull molle ose katër lugë uthull molle, siç është të pa rregulluar ose gjysmë filxhani kafeje. Duhet të dim që për çdo lloj sëmundje uthulla përdoret në mënyrë të ndryshme gjë që nuk thuhet askund. Për shembull, në qoftë se ne duam të ulim nivelin e diabetit dhe sheqerit në gjak, përdoret pas ushqimit ashtu siç është e pastër. Në qoftë se ne duam të sa masa apo duhet na e thot mjeku se mjekët nuk na thon. Se këtë dua unë nga ky Altin, dua këto këshilla duke qenë se ti ke studiuar. Pra, nëse të dhëm fyti, sa uthull molle duhet për të bërë gargarën? Duhet ta përzihej me ujë, duhet ta përzihej me ujë. Pra, dua këto gjërat praktike që dhe ata që na ndjekin nga ekrani të jenë pak më. Atëre ta fillojmë. Përzierja një lugë uthull 1:1 raporti për gargarën. Është 1:1. Një ujë, një Një ujë një për gargarën që ne e përshtrim për heqjen edhe punën e baktereve, për disinfektimin dhe për dhimbjet e fytit që ne mund kemi. E dyta, në qoftë se ne duam që të ulim nivelin e kolesterolit, duam patjetër ta përzihem, është vërtetuar që përzierja uthullës mollës siç është me sallatat, sidomos me jeshil lëqë dhe me vajin e ullirit dhe me hudhrën, e ul tre fish më tepër se çka ne e përdorim veç uthullën e mollës. Në rast se ne duam të krijojmë nivelin e lartë të baktereve të ushqim, një detoksifikues dhe të ulim nivelin e acidit stomau, duhet ta përdorim estën në mëngjes,
2 lugë uthull molle në 150 ml ujë. Ujë duhet jetë në temperaturën 37 dhe në 40 gradë. Pra duhet jetë një ujë vakët, po themi, aha, jo ujë ftop. Pra në qoftë se ne përdorim të, në qoftë se ne duam për detoksifikimin e mërqisë, duhet ta përdorim zakonisht midis mbasdites dhe mbrëmjes të pastër, siç është, të pa filtruar uthullën e mollës, pra 1 deri në 2 lugë në mënyrë të përhershme. Në qoftë se ne e duam për djegjet nga dielli, që është nga ilaçet më të mira, duhet të racionalizojmë 1 në 8 element, pra 8 pjesë ujë, 1 pjesë uthull molle, temperatura e ujit duhet të jetë të paktën 6 gradë Celsius. Hidhet në sprucator dhe lyhet pjesët e djegjes të mollës dhe është nga më të mira. Nuk të djeg më tepër? Urdhë? Nuk të djeg më tepër? Jo, të djeg vetëm në sekondat e para, por është nga qesuesit më të mirë, ndoshta vetëm më mirë se kosi apo elemente të tjerë që ne përdorim. Ndoshta dhe afërsisht në qoftë do gërshetohet me lulën e livandos, uthulla, sepse uthulla ndahen. Atëherë, në qoftë se ne duhet bëjmë një uthull, do të bëjmë një uthull me ginger. Në qoftë se ne bëjmë një uthull me ginger, e kemi për antibakteriale dhe për të rritur sistemin imunitar. Japonezët e përdorin uthullin e gingerës që han ato peshkun krudo që mos ketë nivele bakteresh në trupat tan dhe 99% baktereve eliminohen automatikisht. Në qoftë se ne duhet përdorim për aspektet e kolesterolit, për sistemin kardiovaskular, duhet përzim uthullin e mollës me hudrën dhe me specin pikant. Në qoftë se ne e duam për disinfektim ose për zboksim, ne duhet ta përzëjmë me hithrën dhe në qoftë se e duam për forcimin e flokëve dhe shkëlqimin e flokëve, pra të folikuleve, duhet ta përzëjmë me rozmarinën. Pra fusim pak rozmarinë tek uthulla e mollës disa ditë para dhe e sfërkasim. Pra e përzëjmë në raportin 1:1 përsëri me ujin për të lagur flokët, i lëmë 10 deri në 15 minuta për të hequr, për të forcuar flokët dhe për të shkëlqyer. Në qoftë se ne duam si disinfektant në shtëpi kundër baktereve, atëherë raporti është 1:2. Dhe 1:3, do më thënë hedhim 2 ose 3 për pjesë ujë dhe pjesën tjetër hedhim në qoftë se ne duam për lythat, të eqim ato lythat, atëre duam të vëmë direkt me pambuk, si që është, e pa regulluar. Në qoftë se du të eqim psoriazin, ose në qoftë se duhet të përdojmë për venat varicore, atëre duhet të përzim një raport 1:2. Në qoftë se, pra për çdo sëmundje, ne duhet të dim, pra duhet të konsultohemi me një naturopat ose një nutricionist që ka një informacion të detajuar, sepse nuk shërben uthullaj mollës. Në qoftë se ne duam për dopsim, si mund të duan shumë njerëz, në shumë raste veprojnë gabuar. Pse veprojnë gabuar? Ata kujtojnë se duke konsumuar në mëngjes, duke përzier me ujin, ka dhënë të rezultate. Po të tre studimet që janë bërë, 2004, 2009, 2014, 2015, kam parë që uthullaj mollës ka një ulje të peshës, sepse lëviz aspektin metabolik duke futur në punë më shpejt, dhe kur gërshetohet, më e mira është të gërshetohet me specin pikant dhe me gingerin, të cilën e dyfishtojnë nivelin e rritjes së metabolizmit, të cilën nuk funksionon mirë. Se një nga arsyet e mos rënjës në peshë dhe rritjes pjesës diamore, sidomos në barkë, është mos lëvizja e metabolizmit ose metabolizmi i keq. Ky është një nga problemet, sepse sot në botë, mos harrojmë, kemi vetëm 12% të gjithë popullatës botërore metabolikisht të shëndetshëm, nga 28% që ka qenë para 100 viteve dhe para vetëm 3 dekadash ka qenë 16%, sot 12, edhe njerëzit që mund të jenë të dobët, vetëm 12% popullatës, dhe mendohen 2030-ën vetëm 10% e popullatës do jetë të shëndetshme metabolikisht. Në 10 persona, 6 vuajnë nga sëmundjet kronike apo nga një sëmundje saktuar dhe mendohet që do të jetë 7.5 rritja e sëmundjeve në 2032-2035. Altin, ti më fal. Jo, s'ka gjë, jo. Ti thej që duhet të konsumoj uthullën pas vakteve. Faleminderit shumë mirë për gjitha recetat që na dhe. Vërtet. Por pas vakteve the, nëse konsumoj uthull molle, këtu s'na e the raportin. Sa uthull molle duhet konsumoj? Ora, do me raport që s'do e përdorim. Me raporton. Do të një vakt. Pas sa kohësh duhet të konsumoj këtë uthullën e mollës në mënyrë që të më ulet kalorazhi që un kam marr me ushqim? Atëre edhe një herë, në qoftë e doni për kalorazhin. Po. Për diabetin e sqaruam duhet. Jo, e sqaruam për kalorazhin. Po, kalorazhin, kalorazhin. Atere, për kalorazhin është e mirë që uthullaj mollës të jetë gërshetuar me gjinxhër, pra të futet në gjinxhër para, të futet niveli i hudrës dhe pak specifikant në çastin e fundit. Atëre, kjo mund të përdoret 15 minuta para se ju të ushqeni ose rreth 30 minuta pas ushqimit. Pra mund përdoret në qoftë se do përdoret në të dy rastet, edhe para, edhe pas, atëre është shumë e shëndetshme. Në qoftë se do ta përzijmë, sepse uthulla është dhe acidike, dhe normalisht mund të dëmtojë dhe stomakun. Në qoftë se nuk do përdorim sasi të larta, dhe sasia normale është rekomanduar deri 4-5 lugë në ditë të përdorimit të uthullës mollës. Dhe nuk na bën gjë. Që njerëzit thonë, e ato pim ta kthejm, se disa thonë ata kthejm në forma të ndryshme. Por në qoftë se ne do dalim te uthulla e mollës, sepse uthulla e mollës përveç tre acideve, uthulla e mollës e egër
ka 6 acide shtesë dhe ka një nivel afërsisht 4 fish të disa polifenoleve antioksidantëve dhe është një detoksifikues jo vetëm i mërqisë, por një detoksifikues për nivelin jo vetëm zore, po të mushkërisë dhe të nivelit të shikimit, nëse ne do ta përdorim her pas here. Rrit nivelin e sistemit mendor dhe të forcon neuronet dhe bën shumë mirë edhe për aspektet e gjumit, pra që ne të flëm më qetë në gjumë dhe të ulim edhe nivelet e depresionit. Pra ka një ndryshëmëri uthulla e mollës, uthulla e rushit, uthulla e gjingjit, çdo lloj uthull, uthulla e orisë. Me që jemi këtu, se këtë doja të të pyesja në fakt, se ne po flasim specifikisht për uthullën e mollës në këtë bashkëbisedim. Natyrisht del edhe derivati i uthullës së mollës së egër, po nëse i vëmë në peshore, se kemi dhe uthullën e rushit që është më e përhapura, pastaj ka edhe uthullën e tjera. Kemi uthullën e gjingjerit që është shumë herë më e mirë se uthulla e mollës. Eksakt, po në Shqipëri më së shumti është e përdorur o uthulla e mollës o uthulla e rushit. Tani, cila prej të dyjave është më e mirë? Po e lokalizoj për ta patur, për të qenë më konkret edhe për publikun që na ndjek, ose unë e di që ka edhe uthull xhixheri, ka edhe uthull të shegës etj. Origjini, po. Atëre, ne duhet dim, në qoftë se e para, në qoftë se ne bëjmë një gërshetim të uthullës së shegës, uthullës së xhixherit, uthullës së rushit, uthullës së mollës, ne kemi 8 fish më tepër vlera se sa mund të përdorim një nga këto uthulla veçanërisht. Pra ne këtë duhet ta dim. Pra duhet jemi të shumë të zgjuar në përdorimin e kësaj uthullës dhe ku duhet ta përdorim. E dyta, ndryshëshmëria nuk është shumë e lartë, sepse rushi ka nivele të larta të polifenoleve dhe nivele më të larta të antioksidantëve që mund të ketë niveli i uthullës së mollës. Dhe kjo është shumë e shëndetshme, por ka një problem. Niveli acidik që mund të krijohet tek rushi është pak më i lartë dhe më pak i pranueshëm. Por mos harojmë, përsëri studimi të paktën i shkollës nutricionit në Barcelonë para 70 viteve pa që ndryshueshmëria nuk është shumë e madhe midis të tjerave. Më shumë është aspekte marketingu për shitjen e uthullës mollës dhe uthullës rushit. Por uthulla e mollës është pak më e pranueshme dhe pak më e lehtë dhe duke pasur acidin malik që është jashtëzakonisht i shëndetshëm dhe është dhe antitumorial në disa aspekte në tumorët e gjirit, të prostatës dhe të zorrës. Dhe është një acidet kryesore, por është dhe shumë i shëndetshëm për futjen e metabolizmit punë dhe për rënjen e nivelit të dhjamit apo dhe për fuqizimin e baktereve. Sepse në fund fare çdo gjë që është e fermentuar i shërben baktereve zorosën. Ndryshueshmëria nuk është shumë e madhe, secili të përdori atë që i vlen dhe atë që është më e pastër dhe burimi më të mirë që mund të gjej. Por uthulla e mollës me trushi ndahen pikërisht te niveli i antioksidantëve, polifenoleve dhe këto që tash shumë të uthulla e mollës ka një diferencë. E kuptoj. Kam edhe një gjë tjetër për të thënë. Tani, kur ne po flisim për pjesën e uthullës, tham e the ti që ka përdorim të brendshëm e të jashtëm. Deri tani folim për përdorim të brendshëm të uthullës. Ndalemi pak tek i jashtëmi tani. E përmendë pak për flokët, për skalpin. Po nuk e di, unë kam dëgjuar për shembull për mykun. Për mykun në lëkurë, se të thonë ka një efekt shumë mirë. Për kanditën, për mykun, për psoriazin është shumë e mirë, për ekzemat është shumë e mirë, për varicet është jashtëzakonisht e mirë dhe është e mirë, apo ti shikosh disa nga kremat që bëjnë naturopatët, i kanë të gërshetuar midis dyllit të bletës, midis mjaltit, midis uthullës mollës, që i kanë gërshetuar livandos, kanë lulës, pra disa elementeve dhe disa binde, ku kanë futur dhe uthullën e mollës që kanë përforcuar. Ajo është shumë e mirë dhe për kafshë shtëpiake që kemi ne, që kanë ato riçkat apo pleshtat, duke u përzier në raportin 1:1 në ujë të ngrohtë, ato brenda 10 minutash ta vetëm ta fërkojmë pak qenin masën që kanë njerëzit në shtëpi, mund të heqin riçkat apo mbeturina dhe është e mira që e shkëlqen dhe flokun e këtyre. Altin, po për fëmijët që kemi në shtëpi, kur kanë këto parazitët, morrat që se mbaj mend dikur i bënit me vajguri dishin kokat fëmijëve se s'është për të qeshur. Çfarë preparati mund të bëj në kushtet e shtëpisë për t'i ndihmuar që të largojnë? I lindi pyetja nga që the për rishnat, për pleshtat e kafshëve. Nga që tha për kafshët, shojmë edhe fëmijët. një nga më të mirët për fëmijët mund të jetë vaji i livandos. Në qoftë se ne do t'ja spërkasim jo të holluar, po me pika në dorë, duke e bërë her pas here gjithë kokën, t'ja mbështjellim kokën që është një nga elementet më të mirë për të larguar. Pasi aroma e tyre, duke qenë dhe një vaj shumë i fortë esencial, pra vaji esencial i livandos, është shumë efektiv. Okej, super, shumë mirë. Okej, është super vërtet, shumë mirë. Tani, ndalemi pak edhe te variçet, sepse ka shumë njerëz që vuajnë nga variçet, i kanë shumë të shprehura në gjymtyrët e tyre. Një recetë magjike nga këto që na the me lug, me përzierje, çfarë duhet bëjnë dhe a i minimizojnë vërtet? Dhe uthulla e mollës në këtë rast duhet konsumuar së brendshmi apo në sipërfaqe?
ne nuk kemi kuptuar që 99% të sëmundit vjen nga brenda. Pra edhe myku, edhe sëmundit e parazitve, edhe parazitët, që të kurojmë parazitët ne duhet të kuptojmë që të shërohemi nga brenda ose të kurohemi nga brenda që të reflektojnë nga jashtë. Sepse ajo është reflektimi i jashtëm i asaj çfarë ndodh pikërisht në trupin tonë që ne kemi një pasojë shëndetësore apo kemi një dëmtim shëndetin tonë. Në këtë rast variqet nuk mundet të kurohen vetëm nga jashtë. Mund, pra, si çdo lloj sëmundje duhet përdorur edhe nga brenda, por nuk është elementi vetëm i përdorimit të uthullës mollës të variqet. Duhet përdorur një sër preparatesh të tjera apo një sër dietash të caktuara dhe bimësh. Por me që jemi të uthulla e mollës dhe i përcaktuar, është e mira që lëkura e mollës, që duke qenë nga më të mirat në aspektin kancerogen për gratë, është që kanë kancerin e gjirit, me që jemi edhe në muajin e kancerit të gjirit, është dhënë nga më efektive. Pra përveç falave të lirit, vetë lëkurat e mollës duhet të qërojnë mollën, nëse heqim nga pesticidet okular me kripë, me ujë apo me elementë tjerë që mund të kemi shpjeguar edhe në vende të tjera, atëherë mund të përdorim 3-4 mollë qërimin e mollëve për të konsumuar për kancerin e gjirit. Ndërsa për variqet, to përsëri këto mollët, nëse ne mund të fërkojmë pjesën e lëkurës së mollës që ne kemi hequr, pjesën e variqeve dhe më pas pastaj me uthullën e mollës, ti mbështjedhim me fasho, të konsumojmë uthullën e mollës nga jashtë, nga brenda, dhe element të tjerë, pa hyrë pasaj detajve të shumë perimeve, ushqimeve se i bie të zgjasim më tepër, atëherë do kemi një përmirësim të madh. Përmirësimi mund të arrijë 40-60% brenda një kohe jo shumë të gjatë. Po sa kohë duhet ta mbajnë të mbështjellë këtë këmbët me fasho, zonja, apo sotrin? Mund ta mbajnë, mund ta mbështjellin edhe gjithë natën, nëse do ta bëjnë në darkë. Se zakonisht ata bëhet në darkë. Po ashtu duhet bëjnë edhe një fërkim të këtyre variçeve me mollën, të cila mund të jetë e pjekur. Nëse ne e pjekim të moll, është në një temperaturë afërsisht midis 45-50 gradëve, pra tjetë pak e vakët, atëherë ne mund ta fërkojmë, pra kur e pjekim në zgar, në, nuk e di, jo me bajra, në tigan, nuk e di, po, si që pisë ndo ka në parë. Pra e pjekur, është jashtëzakonisht e efektshme. Gjithashtu, molla e thatë, në qoftë se ne do ta përdorim çaj, pra mollën kur ne e presim dhe e thajmë dhe e përdorim çaj, që është nga çajrat më të mirë, edhe për kolesterolin duke u gërshetuar, edhe me kanellën, atëherë do jetë shumë efektiv për problemin e variqeve në qoftë se ne edhe do t'i fërkojmë, por edhe në qoftë se do ta konsumojmë nga jashtë. Okej, okay, shiko. Shumë të ceta morëm, wow. Shojmë video në YouTube. Ti shojmë mërë pasere edhe të mbajmë shënime. O të gjitha këto, të gjitha këto e sigur që gjithë këto koncepte i ka dhe të libri që ka publikuar Altini, nuk diskutohet, do ta kemi... Po, janë edhe të libri një pjesë të tyre që flitet, ku flitet për mollën, flitet edhe apo stafat edhe për uthullën e mollës, apo edhe për ushën, për uthullën e mollës. Exakt. Për gjinxhin, për uthullën e gjinxhit, për çdo gjë janë atje. Për gjitha. Altin, faleminderit shumë që ishe në program sot, dhe faleminderit shumë për gjitha detajet që na dhe. Ja, vërtet. Kënaqësi, ishte kënaqësi. Ju uroj shëndet dhe punë të mbar, faleminderit ju. Një ditë të mbar. Faleminderit, gjithë të mirat ty dhe të gjithë shqiptarëve në Suedi. Sa shumë ka dhënë, domethënë, wow. Mbaj shënime ndërkohë. Pa filluan po mbien telefonat, se pastaj e kanë zakon zonja që thon si ishte, çfarë thaj, shkoni në YouTube dhe keni të gjitha videot sapo përfundon programi. Patjetër, dalin direkt. Keni të gjitha në kanalin zyrtar të Top Channel. Kam një merak vetëm se gjithmonë kur nuk ta zgjidh dot. Jo. Kam një merak sepse kur nutricionist apo mjek alternativ, të cilët dalin në ekran edhe flasin, sidomos japin receta të cilat kanë të bëjnë me sëmundshmëri, të cilat janë shumë të rënda, për shembull siç përmendi Altini pjesën e kancerit të gjirit, sido që tjetë këto janë opcione alternative. Mos harroni asnjëherë që takimi i parë është me mjekun, kontrolli i parë është mamografia, duhet të shkoni patjetër tek mjeku, duhet të ndiqni gjitha procedurat e mjekut. Këto pastaj janë pjesë të cilat janë suportive. E kam me merak këtë, sepse nuk dua të shpërndajmë pavarësisht njohurive që ka Altini, as nuk e diskutoj këtë, por nuk dua të shpërndajmë asnjëherë gjërat të cilat nuk janë shkencërisht të vërtetuara, ose më saktë të certifikuara. Kështu që, mjeku është i pari, pastaj vinë të tjera. Shkojmë në reklama dhe rikthehemi pas pak, në kuzhinë pastaj.